Për shëndetje, unë jam Sabina, jam prej Prizrenit, jam pjestare e komunitetit Ram. Duke qenë pjestare këti komuniteti, shpesh herë kam pas paragjykime e stereotipe, me faktin që komuniteti Ram është komunitet që nuk i dëshiron shkollimin, nuk dëshiron të punoj e njësër stereotipesh. Por, tash e disa vite, duke qenë pjesë e shoqërisë civile dhe duke qenë aktiviste e komunitetit Ram, kam arritur që të i fyej këto paragjykime që i kam pas rreth nesh. E këtë e kam arritur duke i treguar të tjerve që Romët e Kosovës mund t'ja dalin edhe janë pjesë e këti vendi. Shpeshherë, kur kam shkuar në përtakime të ndryshme, kam hasur në terme të ndryshme pejorative rreth këti komuniteti. Edhe punët që më janë ofruar, si për shembull punë praktike në ndonjë institucion të Kosovës, kam hasur paragjykime të tepërta, që unë si pjesëtare e komunitetit Ram mund të hasem në martesat e hershme, apo edhe duke e braktisur shkollimin. Por pas disa muajve, atyre u kam dëshmuar të kundërtën, që Sabina si pjesëtare e komunitetit Ram është e zonja që ta krye punën e cila i delegohet, edhe po ashtu që mos të jetë prej e martesës të hershme. Komunitetet, sidomos komuniteti Rom, në Kosovë ka dëshmuar që mund të ketë vlera, mund të jenë të zotë të vheqin, edhe gjërat të ndryshme, mund të kenë pozitat të larta dhe të jenë pjesë e qeverisjes. Komuniteti Rom, po ashtu, shumica e kosovarve nuk e din që artistet më të mdhenj botëror kanë qenë Rom, si për shembul Charlie Chaplin, Elvis Presley dhe Pablo Picasso, të cilët i kanë shtuar vlera edhe më të shumëta të këti komuniteti. Po ashtu jam krenare edhe me kulturën e komunitetit Rom, sidomos me Esma Regjepovën, e cila ka treguar vlera të mëdha të këtij komuniteti. Sa herë që diskriminohem, unë i citoj fjalët e të ndjerit të Kujtim Paçakut, i cili ka bërë që edhe kryeparlamentari i shtetit të Kosovës t'i kërkoj falje publike për termet pejorative që janë cituar kundrejt këtij komuniteti. Atëherë të gjithë pjesëtarëve të komuniteteve, po ashtu edhe të rinjve të komunitetit Rom, u them që asnjëherë të mos ndalen, t'i tregojnë të tjerëve që edhe ne jemi pjesë e Kosovës.